ma tepër të ketë etikë profesionale me këta njerëz të i trajtojmë, sepse unë 20 vjetë kam qenë gërbet, unë e di qëfar emocioni ki kur vjen, po qëfar mërzije kur këthesh nga Kosova, po e them për hirtë opinionit, mu nana më ka vdek, masë më ka mra babën, buken që më ka përgadit nana me marë në gërbet, nuk u mujtë me që kur në banes, se që më ka shfu mërzin, dhe e kuptoni ju këta. Përëndaj, duhet definitivisht në këtë drejtë... Zoti, unë po du me ndërpyrë nëse një të mundësia është të rishështje. Nuk po du me pajësu media, por ama të ketë një etikë, të ketë një përzgjedhje të asoj që duhet. Tonë, unë e thashtë në majerë, që ka loj loj njës që ka ndohë të shamë në nërë shesh në marë boksa, dikur që tonë të të rejtë duhet, ato hajtë të qartejme këtjena asoj. Okej, dhe me thonë, kreativit nuk unë është ta me posi të jemë të një, po përzgjëndi, kur është një gabim që e thotë një temë gabim, mos ja qëtëni që ato, mos ja bëni punëtim, sepse nuk është që e vunë vetë e majko, e vunë edhe familja. Dhe me thonë, për diri sa, kur të hapsh media dhe të shatun në të ndodhë edhe gjona dhe marë të qëja. Për të të nuk pajtona me kolinë të një, dhe zetaria duhet të aketë një kolinë të një. Dhe për irë të asoj që mos me u keq kuptu, unë për vete e kam studiu gazetarin, këm punu disa vjetë në këtë fushë, në bankat e shkollës, në kanë mësu etiken e gazetaris. Po në të njëjtën kohë, kur e shohen që vetë pas vete, gjithëherë, gjithmonë, po janë të tila, të tilë, dhe me thonë viktim e atyre përmbajtjeve, duhet të bëjkotojnë, pra të refuzojnë të flasin, nëse janë afekt, nëse janë mas 14 orësh rrugë, nëse janë të lodrë, refuzot të flasësh, bëjkotojnë dhe iso ajo të mos i shërbej me interesit publik. Bëjkotojnë, thjesht, mos prano që të jesh pjesë një përmbajtje të tilë. Ani kryesisht këto janë bo virale në rjetët sociale. Po, janë bo rjetët sociale. Rjetët sociale, jo në median tradicionale. Jo në median që e ka publiku, po e kanë marë të tjerë dhe kanë riprodhu për qëllime bullizime. Rësull, linë pytja, qëka shënë qene kundër të eksaj, pëse ata kanë folë Shqipë dhe kanë gabu, po të këshin folë në gjutë të hujë, me herë kishë mu etiketu si arogancë e tyre që kanë harë gjuhë në Shqipe. Êshtë bulizu një vajës që ka folë të zime me anglisht për shetë që ka e tuk tuk. Por neve s'ka vjen të aman kur gjohë, definitivisht. Êshtë një mësatë cila duhet vërtet trajtojt shumë atë e për një personale. Mi po besoj që edhe po tjetë një gabimi tjilë nuk du të aketë këtë pompozitet. A mos kështu për një mami me njëni tjetërin, sepse një farmlyre, shiko, unë baj mend generatën të maherët, kur s'kanë egzistu këto media, i kemi idealizu diasporën. E tash nuk përna del bash ideale. Këmë thëmë, për njëhemi ma mirë me njëjë tjetërin kështu. Po, di, dhe më thonë, nuk mendoj nëse, dhe më thonë, e ke fjallin për qëto në aeroport. Po, kështu po e njohim njerëzit, jo vetëm në përgjithsin dhe këtara. Unë ato, unë të regoha maherët, ato i shë si qëllim këshia. Ka dhe qëllim të keq, ka intens të keq. Besoj, nëse cilin që është bo virale, ka pas qëllim të keq. Qëllimi ka qenë veç mu bo virale edhe mu bulizu subjekti i asoj interviste. Me qëllim caktu? Po, unë besoj që diaspora ka vlera, dhe me thonë, unë nuk thash që e gjithë diaspora punën ba ushtel, në thash një pjesë e konsiderushme punën, që është fakt. Ka dhe tjerë që punën banka, ka dhe tjerë që punën profesora, ka dhe tjerë që punën pun të ndryshme, cëllat janë pun të snafave që e njën tu, dhe me thonë, sigurisht që kjo është e mirë, dhe me thonë, nuk është diçka që une e kritikoj, për kundra zimë bëhet zemra malë, së unë kam qëtë mi po të jetë më pora. Aja shkëtë të segment tjetër emisionit, besoj e kemi në lidhje drejt për drejt nga Tirana, Gjilda Luzin, në qovë se e kemi drejt për drejt, do doja... Këta diaspora shqipnistar. Të flasë, të shojmë se si ata e trajtojnë diasporën, sepse ka dalimin, mediat e Shqipërisë, unë nuk kam pa rastet tila. Oke, atëherë, kur ta kemi në lidhje drejt për drejt Gjildën, do të flasim. Falemderit shumë, Mirjet, falemderit për të ndërhyrje, nëse ke edhe diçka për të tonë. Falemderit edhe për polë dhe për gjitha, vetëm se normal, unë e tashë në manjera që të diaspora nuk shijet edhe si banë për masë, që ta jetoni manjere, sepse pak njërësi shkanë këta që Kosovë i kanë kushët shumë të mira dhe kjo është shumë e rëzëtërshme. A bankomat apo tha e këshyrë kure qojnë dorën të qipi? Ja, nuk është moja, nuk është moja. Pak njësështë, kjo është mirë, jo është për diasporin, po shqyqyrë për i zotit që i ka nëndësi.
dhe tjetra nuk duhet, për shembull edhe na si diasporës sa me ato deklarata fikime ato nga meta tona, se ne po thash ma herë, për kush nuk po na shëlejnë më shumë më zëra se na shumë më zëra. Atë sokëm nga gjuhë, ajo së përnohën e janë, e bëjnë e qëtë, e hargjën e qëtë, Kosovës ja tjena për borë që i madhe i buve. Që që urojtë për Kosovës që ka albira të dëgjojtë, Jetoni replik. Jo, unë nuk du në asë një moment me polemizu me njerës të diasporës. A për që hala ka gjenerata që i shojnë si bankomat, kjo s'ka diskutim? Gjenerata. S'ka diskutim, sepse është kriju kjo mendësi edhe ideja tjetër është na po vina këto edhe po hargjojna. Po shabirë se në ti po vjenë për hanë që babat për veti, mund që o si kam bërë. Jo, unë spajtona, spajtona me jetën. Që ma jepë edhe muna jo, jem në regullë. Po vipër një që babat, për vjenë për veti, vipës për vjenë për mu. A po bre? Normal. Po edhe një duar të vjenë për juve. Jetë, nuk pajtona që the e kena për bërgë Kosovës, Kosovës nuk ja keni asë një bërgë. As Kosova ju, as ju Kosovës. Po mos ilë në burë, ne du të minuji që në kam bërgjë. Por e të ju ja hargjëni ku të dëni, ku të kini qef, ku të kumeneni që është mas miri.